operacionet plastike nuk është se ka vetëm të këqija, se kemi bërë një lloj gogolizmi të gjës që të njerë nuk është edhe aq, që dua të them, për të ndarë veten nga profesionistja, nga pjesa e shkencave sociale edhe nga psikologjia e gjës, po edhe për të qënë brënda, unë dua të them që operacionet plastike të rrisin vetëvlerësimin, vetëbesimin, të forcojnë raportin dhe marrëdhëniet me të tjerë, dhe të bëjnë dhe më produktiv. Në momentin që ti ke bërë një ndërhyrje, si Nera e citoi pak më parë që hunda është prej ndërhyrjeve që ndoshta bëhet pak më shumë, sepse është edhe një pjesë e dukshme e fytyrës dhe ne duam të jemi në rregull me së pari me veten tonë, ti bëhesh më produktiv dhe në përditshmërinë tënde dhe ke një lloj vetbesimi dhe një lloj vetvlerësimi që nuk e ke pasur asnjëherë më parë me trupin tënd dhe me veten tënde. Thën kjo kur ti e sheh shumë të nevojshme ta bësh këtë në trupin tënd. Ka ndërhyrje pas ndërhyrje pastaj që ti i bën në fytyrën tënde në trupin tënd të një pasnjëshme dhe mund të jenë mbi 4-5 ndërhyrje, se nëra mund të ketë edhe eksperjenca, po edhe mund ta di më mirë këtë, ç'është e lejueshme ose ç'është jo. Fillojnë dhe krijojnë varësi, domethënë, sapo ti po përfundon një operacion, sapo ata fillojnë rikuperohen, po planifikojnë në mendjen e vet ndërhyrjen e radhës. Kto pastaj fillon, megjithatë unë mendoj këtë, që të gjithë mjekët kirurg plastik duhet bëjnë diçka në raport me pacientët e tyre. Së pari duhet të studiojnë shumë, duhet të jenë profesionistë të fushës që studiojnë shumë mirë fizionomin e personit dhe t'i këshillojnë profesionalisht atë që ata mendojnë se është më e mirë. Ka edhe mjek të cilët të thonë që ky është vendimi yt dhe